kjo ishte një epidemi pa dushme që ka kap krejt njerëzimin, po na kena një smunje që ka kap e dushme, që ka kap kështejën qysh vjet, ku po pulti ka rrëdhë 2.000 hektarë, ka 60% si përfaqës bashkis, edhe po shkatrot totalisht, kërkojmë nimin e ministrisët, po më bashkë se ne këna bo problem të prefekti edhe premtimet kanë kanë që do të fillojnë si mjetë, do të fillojnë luftimi i kësa i smunje dhe alo asë jodë masë nuk o marë. Faktikisht, kështë e po delë komplet jashtë prodhimit edhe po thahet totalisht. Ku e ardhëna kryesore aty në banorëve ka kanë pej kësa i kulturët, pej kështë e jetë. Që në vitin, në fundin e vitit 2018 dhe në qëllim të vitit 2019, a zbulu një insekt i cilit është në gjuhën popullore ganza gjushtanjes, në ështashtë dhe importuar, nuk e dim, por këte vit, si ku e shojmë, ka një zhvillim të jashtëzakonshëm, që po jep një dëmtim shumë të madhë gjushtanjeve. Madje, pa e qënë dëjtarjes përfundarën që se ne nuk arrim që ta studiojmë dhe të marim masat efikase, për eliminimin e këti insekti i cili po shkatron maksimalisht gjushtanjat e veçanërisht në zonë e Pulit që ka rrëdhë 2.000 hektarë. Gjushtanjat që është një nga aktivitetet më kryesore dhe me burime fitimi të jashtëzakonshë për zonën që për cilë për flasim. A ne duhet marrë masat e minjë ershme në luftimin e kësaj e këti insekti.